Lista mbulim në nivel kombëtar, 49.5% e të intervistuarve janë meshkuj, mbi 18 vjeç, femra janë 50.5% e të intervistuarve, mbi 18 vjeç. Diaspora nuk është e përfshirë si në çdo sondazh tjetër të barometrit dhe të data centrum. Shohim cilat janë tre problemet kryesore në vend. Pra si janë përgjigjur këta 1000 qytetarë të intervistuar. Kostoja jetesës, 46.1% e të intervistuarve janë përgjigjur që ky është problemi kryesor në vend. Pra kostoja jetesës. Emigrimi 39.5%. Korrupsioni 34.7%. Papunësia 27.8% dhe më pas renditen të tjerat, si që është nivelli i krimit në vënd, shëndetësia 22.5%, edukimi, arsimimi 12%, sistemi drejtësis 11.5%, plakja e popullësis 10.4%, cilësia e demokracis 5.4%, droga 3.4%, këtu jep të drejtë dëmanjanit që thotë droga nuk konsiderohet problem në vënd, taksimi 3.3% dhe mjedisi 1.7%. Tabela tjetër. Çfarë mendojnë qytetarët të ndarë në PS, PD, apo kjo është krahasimoria? Dakord, krahasimoria me majin, pra me të njëjtin sondazh, ose me të njëjtën pyetje të bërë në maj të vitit 2024. Në maj të 2024-s, kryesore ka qenë emigrimi me 54.8%, kostoja jetesës me 42.1%, papunësia me 34.3% dhe korrupsioni e fundit, pra ndër 4 problemet kryesore, me 26.9%. Kemi një ndryshim në shtator. Është bërë, kostoja jetesës ka shkuar në vënd të parë me 46.1%, si që thamë, pra shmimet e larta dhe të ardhurat e ulta, emigrimi ka kaluar në vënd të dytë me 39.5%, korrupsioni nga i fundit ka kaluar në vënd të tretë me 34.7% dhe papunësia e fundit me 27.8%. Shohim tabelën tjetër, që janë, të kjo tabel duhet jenë pastaj problemet si pas votuesve të Parti Socialistet, Partisë Demokratike dhe të pa identifikuar. Përsa i përket kostos së jetesës, votues të Parti Socialiste, për votuesit e Parti Socialiste janë 26.9%. Të Partisë Demokratike 49.7% mendojnë që kosta e jetesës është problem në vend dhe të pa identifikuar 43.2%. E dyta duhet jetë ndoshta emigrimi, nëse unë nuk e mbaj po. Emigrimi është e dyta, pra emigrimi si pas votuesve PS, PD dhe të pa identifikuar. Për votuesit e PS, 22.1% mendojnë që emigrimi është problem. 38.5% e votuesve të PD-s, ndonë se PD-ja në fakt emigrimin ose shpopullimin më sakë e ka pasur kryefjalë të retorikës së vetë, vetëm 38.5% e tyre e shohin si problem, ndërsa të pa identifikuar 39.3%. Tabela tjetër, korrupsioni. Për Partinë Socialiste, 27.2% mendojnë që korrupsioni është problem në këtë vend, për Partinë Demokratike, 37.3%. Përqind mendojnë që korrupsioni është problem dhe për të pa identifikuarit 40.1%. Duhet jetë ndoshta edhe papunësia e fundit. Pra papunësia për votuesit e PS-s, të PD-s dhe për të pa identifikuarit. Për votuesit e PS-s, 25.2% mendojnë që papunësia është problem në vënd. Për votuesit e Partisë Demokratike, 33.7% mendojnë që papunësia është problem në këtë vend, dhe të pa identifikuarit 29.2% mendojnë që papunësia është problem në vendin tonë. Tabela tjetër. Kostot e jetesës, në bazë të gjithë njohurive e informacionit që ju keni, cilat nga partitë më poshtme ofron zgjidhjen më të mirë për këtë problem, më shumë se një parti mund të përmenden. Partia Socialiste ofron zgjidhje të mirë pra për problemin e kostos së jetesës, mendojnë 24.7% e 1000 të intervistuarve. Ofron Partia Demokratike një mundësi ose një zgjidhje më të mirë për koston e jetesës, 18.9% e të pyetruve, parti të tjera, 7 parti janë përfshira, 18.8%, asnjë parti 45.3%, pra thuaj se gjysma e të pyetërve mendojnë që asnjëra nga partitë nuk ofron një zgjidhje të mirë përsa i përket kostos së jetesës, nuk e di 11.3%. Tabela tjetër, tabela numër 8, emigrimi. Pra cilat nga partitë më poshtme ofron zgjidhjen më të mirë përsa i përket emigrimit? Partia Socialiste, 25.5% e të pyetërve mendojnë që është PS-ja ajo që ofron një zgjidhje të mirë për emigrimin. Për Partinë Demokratike, 19
19%. Pra dhe për emigrimin, PD-ja ofron një zgjidhje, 19% e të pyetërve e mendojnë këtë gjë, për partit të tjera, 7 parti, 16.4%, asë një parti, 27%. Pra 27% e të pyetërve të intervistuarve mendojnë që asë njëra nga partit nuk ofron një zgjidhje të mirë përsa i përket emigrimit, nuk e di 9.6%. Për korrupsionin duhet jetë e treta në mos gaboj pa. Cila nga partit pra ofron zgjidhjet më të mirë përsa i përket korrupsionit? Partia Socialiste 29.1%. Donë se nga PS-ja janë arrestuar shumë zyrtarë si të korruptuar, prapë qytetarët mendojnë që 29.1% PS-ja jep një zgjidhje të mirë për korrupsionin. Partia Demokratike 16.6%, partitë e tjera 22.2%, asnjë parti nuk ofron zgjidhje për korrupsionin, janë 46.6% e të pyetërve e të intervistuarve dhe nuk e di 10.8%. Tabela tjetër, papunësia. Kush nga partit ofron një zgjidhje të mirë përsa i përket papunësisë? Partia Socialiste 26.1%. Partia Demokratike 19.2%, partitë e tjera 19%, asnjë parti nuk ofron një zgjidhje të mirë përsa i përket papunësisë, janë 44.2% e të intervistuarve që e mendojnë këtë, nuk e di 10.7%. Tabela tjetër, në bazë të gjithë njohurive, informacionit që ju keni, cilat nga partitë më poshtme ofron zgjidhjen më të mirë për këtë problem. Kosto jetesës 45.3%, mendojnë që asnjëra parti nuk e ofron, nuk e di 11.3%. Përsa i përket emigrimit, 27% mendojnë që asnjëra parti nuk ofron një zgjidhje të mirë për emigrimin, 9.6% nuk e din. Përsa i përket korrupsionit, 46.6% e të intervistuarve mendojnë që asnjëra nga partit nuk ofron një zgjidhje të mirë, ndërsa nuk e di 10.8%, dhe papunësia, 44.2% e të intervistuarve mendojnë që asnjëra nga partit nuk ofron një zgjidhje të mirë për papunësinë, ndërsa 10.7% nuk e din se cila nga partit ofron një zgjidhje. Manjan, çfarë të bëri përshtypje në këtë sondazh këtë herë, meqense ne bashkë kemi komentuar gjitha sondazhet, pastaj mund të ndalemi pak te programi. Unë mendoj që tipikisht me këtë të dhëna që ka i konfirmon, ne i shohim gjithë në thënë drejtën, po e konfirmon edhe sondazhi, Shqipëria politikisht ka nevojë për një të djathtë reale, e cila orienton dhe zgjidh, trajton problemin e familjes në radhë parë, sepse emigrimi është i lidhur me familjen, dhe ekonomisë në radhë dytë, e cila është në krizë totale, e orientuar keq, dhe shqiptarët po e thonë për herë të parë, që është orientuar keq, vendi është drejtimin e gabuar, pra droga, leku, informal, nuk është zhvillim, po e thonë qertësisht, kjo është dhe sigurisht rregullat e tregut dhe të pronës, që janë tipike këto nocionet e një të djathe reale. Fakti që mungon këtë debat në mjedisin politik e ka reflektuar edhe tek gjetjet e njerëzve, cilat thonë nuk kanë besim të asnjë parti, sepse asnjë parti nuk ka një alternativë zgjidhje për këto pak të tre element që lidhen me eksakt me shqetësimet kryesore. Kosoja e jetesës, po, të ardhurat e ullëta, po, çmimet e larta dhe të ardhurat e ullëta. Duket sikur ka rënë papunësia, por në fakt ka ikë krahu i punës, dhe ndoshta mosha e të intervistuara duhet të jetë më afër moshës pensionit, dhe prandaj fiton korrupsioni automatikisht. Fiton korrupsioni, ndoshta edhe për shkak gjithë atyre që kemi parë nga spaku. Por po the emigrimi, qartësisht e ke brenda papunësinë. Po the kosto jetesës, e ke brenda ekonominë. Pra janë shumë të lidhura si koncepte. Pra tipikisht, flasim tipikisht me këto të dhëna, kjo shoqëri ka nevojë për një orientim politik të një të djathtë klasike, tipike të djathtë. Okay. Që ka të bëjë me ekonominë, që ka të bëjë me ndalimin e emigrimit dhe forcimin e familjes, në të gjitha kuptimet e saj, si nocion ekonomik, ashtu dhe si nocion social, duke dalë nga të muhabetet jo LGBT-ra, jo tatatatëra, kështë muhabete kote divorce, muhabete palidhje, totalisht muhabete palidhje, ku e zhytë edhe bota, edhe kriza e liberal demokracisë në botë, në fakt për këtë gjëra, po përjetohet keqë, sepse në agendën publike, globale, të shëfë gjërat parënsishme, ndërko bota është në krizë të energjisë, në krizë të papunësisë, në levizje migratore shumë të fuqishme, të cilat Shqipëria nuk është jashtë kësaj gjëje, dhe është një realitet që Shqiptarët, në të vërtet, e kërkojnë të gjë. Tani unë nuk po them që X partia po Y parti. Fakt është Shqiptarët nuk shofin asë një parti të djatë reale që t'i gjejë zgjidhje këtyre problemeve në Shqipëri, dhe kjo është problem. Realisht kjo është problem. Kushdo që t'hynë do të bëjë politik, kjo është politika.
Po harxhove kohën ditë merë gjithë ditën me droga, krimi, pe, sa janë edhe 3%. E ishin ullë fare, palire, pa, droga pa, e pa përfilë, edhe taksimi më bëri për Shqipje që... Jo, për Shqiptu, pa sepse taksimi lidhet me, qiko, lidhet me ekonomin, me punën. Okay. Taksa, po e nëzorëm në vetët i taksa si taks, nuk ka si kuptim. Ama, po e pe në funksion të punës, ose të papunësis, bëhet problem. Pra janë të lidhur gjyra, duhet pa edhe si arsyetim komunativ. Interesante ishte për shkakun sistemi i drejtësisë, që ne harxojmë debate pa fund drejtësia nuk kishte në një çështje shqetësuese për njerëzit. Realisht gjëja është pra, domethënë po të kishte realisht një të djathtë real në Shqipëri, sot ishte dita për të. Realisht, për mendimin tim. Nëse shikon piramidën e problemeve, padyshim që kosta e jetesës që do të thot pamundësia e njerëzve për të jetuar normalisht me pagat që marrin, është ndërlidhur me disa prej çështjeve të tjera që vinë më poshtë. Ndaj edhe për mendimin tim sundon. Megjithatë, për të vijuar aty ku e la Manjani, më shumë se sa mungesa një të djathtë, unë shikoj kapitullimin e politikës. Të kujt të gjithës? Të gjithës. Dhe së shumë së përshë mërë është e lakë. Sepse, në asnjë prej treguesve... To, e ke fjallë për tabelën e fundit. Në asnjë prej treguesve... Shumë i tha mendojnë që asnjë parti nuk e një zgjidhje. Nuk identifikohet asnjë parti si shpresë që të mund të zgjidhë. Qoftë këta që e kanë për shtetin, qoftë këta që e pretendojnë, qoftë të rinjtë, qoftë të vjetrit që duan bëhen të rinjtë, e kështu me radhë. Kjo tregon një krizë të madhe të besimit të qytetarëve ke politika dhe kjo prodhon edhe largimin e njerëzve, sepse ai që nuk shikon shpresë tek qeveria që ka, apo nuk shikon shpresë as tek ata që pretendohet të vinë, atëherë shikon si zgjidhje ikjen. Po çfarë do duhet bëjnë Kikia, partitë e opozitës? Ja do pyes dhe zotin Blushi, çfarë do duhet bënin në këtë rast? Fokusoheshin më shumë tek programi, tek alternativa dhe jo vetëm tek denoncimi. Çfarë kush ishte problemi kryesor? Ishte kosta jetesës. Çmimet e larta, të ardhurat e ulta. Pastaj vjen korrupsioni. E treta ishte korrupsioni, ishte ngritur, po. Emigrimi është pasojë. Emigrimi nuk është problem. Emigrimi është pasojë. Emigrimi nuk lind sepse ka një problem këtu dhe ndodhi një aksident dhe njerëzit po ikin. Emigrimi është pasojë e kostës jetesës, është pasojë e korrupsionit, është pasojë e papunësisë, është pasojë e shëndetësisë, e shëndetësisë. Të gjitha këto prodhojnë ikje. Po. Kështu që për mendimin tim është i dyti është korrupsioni. Dhe ajo që mungon sot në programin e partive politike, edhe pse asnjë elektorat në asnjë vend botës votuesi nuk shkon atje pasi është ulur mirë, një javë ka studiuar programin e partisë me laps në dorë, ka studiuar të njerëz të tjerë dhe në fund ka vendosur se këtë votoj. Njerëzit votojnë për tre gjëra kryesore sot. Okay. Dhe ajo që mungon sot në po flasim për opozitën tani, sepse supozohat që qeveria e ka mbushur kupën, mungon përgjigja e pyetjes, çfarë do bësh ti nesër për të ndrequr këto probleme që janë rreshtuar njëri pas tjetrit aty. Aty në fund kemi disin ti. Po ndërkohë del jashtë këtu dhe të mbyt pislëku. Edhe droga. Edhe droga. E kemi parë që ka qenë problem dhe në shkollat e vendit. Por, në një vend ku njerëzit mbushin barkun me bukë, është shumë të pretendosh ti që këta të shqetësohen për mjedisin, të shqetësohen për ndryshimet e klimës, të shqetësohen për standardet e demokracisë. Vetëm të ndryshimi i demokracia, mjedisi, klima, janë treguesi një populli të ngopur. Barku na mbushin me bukë ato se droga është bukë jep. Droga veç bukë jep, asnjë gjë tjetër. Por, për ata që e shesin manjanë, ata që e konsumojnë. Ajo që mungon tek opozita sot është përgjigje pyetjes çfarë do bësh. Nuk mjafton të vësh gishtin e akuzës që ky është i korruptuar, që ky është hajdut dhe ky duhet iku, duhet iki. Çfarë do bësh ti kur të vish nesër? Nuk mjafton ndryrimi i ministrave, e ka ndryruar ama një 7 herë gjithë. Dhe ka vazhduar njëjta histori. Ti çfarë do bësh? Sepse edhe ka që të mbyll. Sepse sot është ngritur një mekanizëm ligjor administrativ përmes të cilit abuzohet mbi pronën, mbi pasurinë kombëtare, mbi taksat. Dhe ky mekanizëm është fiksuar apo ka lindur kur pushtetin e kanë patur demokratët, është perfeksionuar kur e morën socialistët
Dhe pyetja është, çfarë do bëhet nesër kur të vinë pushtet këta të tjerët? Çfarë do bëhet me investitorët strategjik? Çfarë do bëhet me PPP-t, me koncesionet që janë bërë vrimë zeze parave të publike? Çfarë do bëhet me kompanitë offshore që regjistrohen në parajsat fiskale, por pronarët i kanë ke bulevardit dëshmorë të kombit dhe që marrin tender me fonda publik duke fshehur pronësinë? A është në gjendje një nga këto partitë të shkurt këtë mekanizëm ligjor përmes të cilit ligjërohet vjen shkurt? I kanë çu nga dëshmorët e kombit dhe mbot dëshmorët e spakut. Dhe kjo e ka trem lekun, kjo e ka trem biznesin, kjo është, shikoni, kjo është kulmi i gjës, ë. Kjo që ka ndodhur e fundit se e fundit, po dakord, se kam lushin edhe do të. Kjo që ka ndodhur, trembja e paras me etiketime dhe me supozime dhe dilet me skrutinitet penal. Me këtë që po ndodh në SPAK janë trembur njerëz që investojnë. Kush do guxon të investojë? Kush guxon të investojë nëse ti më i thash a them të lutem. Më i thash a them. Ata kanë pasurat të ishin rregull, pse duhet tremesh? Tash do flasim sinqerisht apo jo? Po mos sinqerisht, Amerika është bërë për atë pastra. Do flasim sinqerisht, flasim sinqerisht. Po jo me rroga tani, ose fusim kohë. Madje ligji për të drejtat, se ka shkuar të lutem, se duhet të ishim sinqertë me veten. Të lutem, duhet jemi të sinqertë me veten. Se ka shit droga në Angli vllai. E shqiptarin, unë nuk e fusim burrë Shqipëria të tashë, mëse e fusim kohë. Jemi duke falë për të gjërat në ndryshme. Jo, për kjo ka kriju klimen. Unë po flasë. Kjo ka kriju klimen, vaj. Unë po flasë për këte ministrin që registronë në... Ministrin jam dakord, bim dakord të ministrin. Në offshore një kompani dhe vjen fiton tendrën e janë të autostradës këtu. Bim dakord të ministrin. Për te po flasë. Por unë po flasë një gjërat tjetër. Se ato legat ati ministrit janë shumë pak në raport me lekët që sjellin emigracionin. Jo, ja lekët e mia ato që merr ministri. Më burr tani lekët e taksave. Ja ta përfundoj manjani. Dakor, dakor. Janë lekët e taksave ose lekët e jo taksave. Taksave e marrin pak relative atë punën e taksave. Tani një popull që shive ku e ke taksën. E ulë taksën. Ne jemi tani në vetën e taksës, ne po flasim për kanalin e parave vëlla. Në çfarë se ky kanal i parave? Dakor. E trem diskutabiliteti penal, nuk është mbyllur ky kanali mëse po kombin kullën e për Tiranë. Ku i ke? Jan stopu gjitha. I ke vore. Kulla ka plot sa duash. Ka më po janë stopu trejat. Keni vënë në një grot të hapur. Kan frikë më të kan frikë. Nuk është që nëse janë stopu kus kan bërë keq. Çfarë dini? Vetëm më even. Vetëm më even, sepse kriza e piramideve nuk është e largët, nëse kjo vërtetohet që thuhet. Kriza e piramideve nuk është e largët. Së është cikle, jo. Po ja po ta them, nuk është faji, një të tretën të rrugës. Faji ekonomia është mbështetur mbi ndërtimin me para të fisë. Ka thënë ky popull, është ndërtimin e gabuar, ta ka thënë. Po pra. Dhe tani puna është çfarë do bësh ti? E pra ky çfarë po ti çfarë do bësh pra? Ti çfarë do bësh? Po nuk është zgjidhje ekonomike që mbështetet vetëm i betonin e parave të drogës. Nuk është zgjidhje, nuk është zgjidhje ndërprerje drastike dhe futi njerëzit në burg, sepse ti vllai nuk zgjidh gjë me burg. Dakor, kjo është thelbi i gjës. Dhe kjo është një trembje e frikshme e mjedisit biznesit. Një ekonomi e varur nga betoni. Nuk ka, Niko im, nuk ka biznese të regull, të harroje këtë mua betoni. Jo, më jo, steka është që, një ekonomi e varur nga betoni do shembet, nuk ka ku shkon, do shembet. Po vazhdo, zë pritë se do shembet. Ta një qështja është tu, që t'jemi rrë, po flasim e kam tokë, më burë, jo me kam në va. Në gjithë historie është kjo, në qofë se skrutiniteti penal shkon, dhe po ta them edhe këtë se është informacion nga ligji penal, me vraj njeri parashkryohet ndjekja penale. Po pastrimi i produkteve personale nuk okay. Parashkruhet për 100 vite të ardhshme. Manjan, më lër të pyet pak blushin. Sepse kjo është ka bërë me klimën e biznesit. Ha. Një njerëz që ka dy parë më në kokë, nuk rrezikon të investojë aty. Nuk investon më këtu në këtë klimë. Për shkak të kësaj klimës që është. Okay, po sigurisht. Ka frikë. Ç'do vjen? Po sigurisht pse do shkosh ti jam llogari te një i turrit atje. Për pronën tënde. Është skandal më. Le e pastaj me alogime, me përgjime, me historira fundi i botës. Realisht. Jemi në një situatë kritike ekonomike, mos e nënlesoni këtë. Mirë tani paraja pisët manjan do duhet të gjumohet. Çfarë do të thonë pisët me motra? Ai pisët o manjan tani mos ta legjitimojmë çdo gjë. Paraja që vjen nga droga, që vjen nga po kush ka për drogë të lutem, po ka një rregull, ka një rregull. Jo, do duhet të shihet këtë rregull se si ndërtohet. Marë historia, po me supozime, a di çfarë thon ligjet tona më? Me supozim ti fillon çështje penale, më i merr pasurinë tjetrit. Me supozim. Lexojini, keni shkruar në ligj. Në supozim. Deri tash nuk u ka ndodhur gjë. Kush thonë ke plot? E ke plot spaku nuk është çfarë ngrohet vetë. Të lutem, ja lutem, mos i kalojmë kështu gjëra. Mos i kalojmë kështu. Që takon 1 minutë. Mos i kalojmë kështu gjëra. Spaku sot dhe prokuroritë rrethave janë të mbushura me çështje të tilla. Plot i keni. Plot. Me supozime fillojnë çështje penale. Të ka keni dyshimin se djali jot ka pirë një cigare ashash dhe shkoni merrën pronën babës. Sot, në drejtsinë sot me penale ndodhin sot mes Shqipërisë. Okay. Biznesin e 30 vjetëve ja kanë sekuestruar tjetër vetë pa zemër. Mi pra ti e lidh kështu, dakor, jo, kështu është logjika tonë. Tanë fal, po ai që është shefa çfarë biznesi do bëjë aty? Okej, ke gjykimin tënd. Jo, është gjykim faktik. Megjithatë, to kjo po ndodh, është trëm kjo të reparas.
këto të dhëna, a janë një këmban alarmi për opozitën, për gjitha partit, për PLM, për PD-n, për gjitha, për ju kam ju sot, që përveç denoncimeve, të kujdeseni dhe për alternativën që ofroni qytetarëve programin. Po ja bëni përfaqësuesit një force politike e cila e ka tash programin dhe e ka shpërndarë të gjithë shqiptarët. Po me sa duket qytetarët ende nuk e kanë përthitur, pra nuk kanë besimin që ju mund ta. Të nuk mund të dajeni vlerësim me ju dhe besoj as me kësë sondazh, cilin e rrezojnë vetëm nuk po ndalen te problematikat e sigurisht. Po. Renditjen e tyre nuk jam në gjendje të analizoj që pse emigrimi është para korrupsionit apo por fakti që shqiptarët renditin këto problematika. Dhe po sipas këtij sondazhi renditin Partinë Socialiste kur ndërkohë është Partia Socialiste pra që e ka prodhuar më shumë korrupsionin dhe rendisin të ajo që besojnë që mund t'i hapë një zgjidhje korrupsionit. Atëherë mjafton vetëm ky krahasim për të rrëzuar. Po mos i ka mbushur mendjen Rama kur thotë që ja ne kemi bërë reformën drejtësi edhe po i fusim ne. Mos i ka ecur, mos i ka ecur Ramës propaganda po them në këtë drejtësi. Po, ja shoh çapullim pas shpinë ata që bën korrupsion. Mjafton vetëm ky. Ka ngrënë dardha thot ai prapa me shpinën e tij element për të rrëzuar të gjithë sondazhin. Okej, okay, ju kështu e shihni. Sepse është rilindja shkaktare e gjithë këtyre po problematikave, si për koston e jetesës, si për korrupsionin, sepse janë të paktën 3.3 miliard euro në vit që vjen nga çeta e rilindjes me krye Edi Rama çdo vit, 3.3 miliard euro. Sa i përket programit, jam krenar që forca të cilën unë përfaqësoj në këtë studio ka sot një program konkret me 5 prioritete më dhonë. Që janë? Janë këto pika këto që shqetësojnë qytetarët e prioritetet tuaj? Janë ndalimi i shpopullimit. Dhe në qofse doni ne dhe analizojmë mbështetje me pagesa direkte për qifrat. Mi dhe kjo mund të jetë një arritje, çështja e migrimit që është në vend të dytë fakti që opozita e ka mbajtur në retorikën e vet gjatë gjithë kohës. Është prioriteti numër 2 që është dyfishimi i pagave dhe të pensioneve. Është prioriteti numër 3 investimi në arsim dhe kapital njerëzor. Është prioriteti numër 4 mbështetja me pagesa direkte për fermerët, pagesa direkte për fermerët, dhe prioriteti numër 5 që lidhet sigurisht me prioritetin numër 1, pra do ndalojmë shpopullimin për ta zhvilluar Shqipërinë në një fuqi eksportuese. Se sot Shqipëria, besoj ju e dini, eksportuese kujt të bujqësisë të më fal pra të sot Shqipëria eksporton vetëm 8% të prodhimit të brendshëm bruto. Ose barabartë okay. Me të njëjtën mas eksporti sa 30 vite më parë. Kundërkohë Maqedonia e Veriut eksporton sot 57% të prodhimit të saj të brendshëm. E drejt, pra bruto. Mirë, megjithatë, pra kjo qeveri që ka rritur. Mos duhet merreni pra, është çështja më shumë me programin pak se sa me problematikat e brendshme të partive, arrestimet e liderëve që sigurisht ju do t'i mbështesni dhe do ta ne po merremi çdo ditë me programin dhe kemi një program konkret, plotësisht të aksesueshëm nga të gjithë shqiptarët. E kemi bërë publik prekosh. Për shembull, një pikë programit, a mund ta debatojmë? Po, me krejtësi. Se ke kohë shumë. Jo, jo, sepse lidhet me jam i hapur për çdo pikë. Atëherë, Partia e Lirisë mendon që çështja e shpopullimit zgjidhet duke rrit pjellshmërinë, pra duke shtuar numrin e personave të lindur. Apo jo, është pjesë e programit kjo. Pesë prioritete për 4 milionë shqiptarë plus. 4 milionë shqiptarë plus. Do ta serioz. Tani çka garancie ka që ja i pollëm të shqiptarëve, çka garancie do ikin prap? Tani un po jap disa. Se nuk është puna se spiellim, ne spiellim po na ikin. Jo, dakord. Jo, vallai tash edhe nga ngel ata që spiellin më se të lutem. Për të mos e banalizuar si. Jo, se banalizojmë pse. Çështja se është vërtet një dramë e madhe kjo që ka ndodhur vendit, se janë mbi 1 milion shqiptarë që janë detyruar të braktisin vendin. Si do të ndalim ne shpopullimin? Duke mbështetur me pagesa direkte familjet e reja. Sepse sot të gjithë e dim që një çifti të ri në Tiranë i duhen 60 deri 70 vite punë për të blerë një apartament në periferitë e Tiranës me këto çmime që kanë shkuar në stratosferë. Dhe sot një çifti i ri jo vetëm e ka të pamundur të blejë një banesë, një garsonier në Tiranë me të ardhurat që merr, por as të paguaj qeran, që vetëm dje urit apo jo, besoj e pat lajmin, i arritur qerat me 20%. Dhe do të rriten akoma edhe më shumë në Tiranë. Mund të bëj një pyetje dhe unë? Jo, programin, po më fal pra. Po më fal. Po prapë se jemi të pyetje. Se jemi në fund, ëh? Ne ofrojmë apo angazhohemi për kredi 20.000 euro për çiftet të reja, ku interesat i paguon shteti. Sepse mendojmë që duke ndihmuar një çift të ri me 20.000 euro dhe kur interesat e kësaj kredie i paguan shteti, çdo
çift që do të krijojë një familje të re, i ka të gjitha mundësitë me këtë ndihmës. Të bëj fëmijë. Me këtë ndihmës, po sigurisht që nëse ti nuk e banes, si mund të lindësh fëmijë? Ku do i lindësh? Ku do i rritësh? Nëse nuk ke mundësi. Po më thën që e bëj fëmijë në burri dhe iku jashtë me pagat mizerabël që merr sot çdo shqiptar me çfarë të ardhësh do bëj? Eksakt, pra, ti do të ju do të hedhni shtëpinë. As prindrit, se kjo është kazusi. Do të hedhni shtëpinë pa lekë. Me interes, pa interes, kujtës e qa, do bëjnë fëmija ata dhe fëmijë do ikin e migracion prap. Kjo është marrë beti. Nuk ikin në rast se ne garantojmë që do marrë një shpida ta kur martojmë. Jo. Për shu s'ka shpida për gjithë. Të tregojmë, të tregojmë më serios me këtë dramë të madhe që po kalonë. Në rast, sepse ne, në gjithë prioritetet tona, pra nga pika e parë të pika e pestë, i kemi të lidhura pas gjithë shmërish me njëra tjetër. Sepse ne, sigurisht, do të mbështesim edhe pensionistët, që kemi një prioritet tjetër madhor, duke ju dyfishuar pagën për të arritur minimin. Na do dalin lekët. Tani, Manjan, se s'kemi kohë, jemi duhet ta kishim mbyllur. Ja ta mbaroj fush, lutem që ta. Të thotë dy fjalë gufalësh ti do. Ne do të kemi bërë të bëftë. Jo, me shumë kënaqësi. Nga 3.3 miliard euro që vjen çdo vit nga Tirana. Po ata janë lek buxheti më burr. Nga 3 Kjo pra. Ajo del nga skema sigurimi që është në kolaps për shkak se ka vënë fuqia punëtore. Jo, nuk është. Që flasim në mënyrë të përgjithshme kështu është e përgjithshme. Nuk është vërtet. Po si për si ka vërtet që Edi Rama jep 0. Po le më Edi Rama në kara fuqia paguseve. Tani a do bëjmë debat? Si ka mundësi që Edi Rama në buxhetin e vitit të ardhshëm jep 170 lekë të vjetra në muaj për pensionistët dhe jep 777 lekë për skema e sigurimit. Të lutem, sepse skema e sigurimeve shoqërore është më vete nga buxheti i shtetit. Atëherë si ka mundësi? Jo, dakord. Nuk e dalin dot. Rata e sigurimeve shoqërore dalim nga kontributet tona të mia të cilat janë rritur dhe prapë nuk mbulojnë. Atëherë si ka mundësi që Kosova që sot e ka buxhetin 3.6 miliard euro, ne kemi 8.2 miliard. Cilin buxhet të sigurimeve apo të shtetit? Buxhetin e shtetit. Jo, po mirë, po ta kemi ndajmë. Manjan, se na futën në një debat që nuk i jap as dot fund kaq kohë. Dakor, po se kemi kohë në çështje, se duhet ta kishim mbyllur ndërkaq grupi me 20% pensionet. E kemi të limituar. Dakor, po problem, na mundoj të kemi kohë. Pensionet me 20%. Se ndërkohë më bërtet regjia. Do t'i jap me buxhet 2.3 herë më të vogël se ne, do i jap 110 euro shtesë çdo kohë. Atëherë ky është vendim komunist. Po nuk është vendim komunist. Absolutisht po, sepse ti nga taksat e mia s'paguon dot pensionin. Kjo është ndarje e drejtë e të ardhurave. Jo, jo. Që grumbullon. Jo, komunizmi i drejtë është gjithmonë në lugë fleurie është për pendim. Edi Rama mblet taksat për ti varfëruar edhe më shumë shqip. Tani, do të kuptojmë ndallimin. Është kaq e thjeshtë, nuk ka nevojë për të shkëtë të marrë. Këto do të dhënash në këtë në të gjithë pyetësor, më kujtohet një autor që është fituesi i Çmimit Nobel, Joseph Stiglitz, i cili ka një vepër shumë me dimension madhështor, çmimi i pabarazisë. Ai thotë që gjitha këto problematika dhe ai njësoj ka, domethënë ato që merr si indikator madhës janë pikërisht ato, kohë e tetës, emigrimi. Ai thotë që këto varen nga dy dimensione, një sistemi drejtësisë dhe dy sistemi politik. Qoftë pse? Pra vetë lidh me drejtësinë si manja. Po normalisht baza. Është baza. Okay. Ai thotë të gjë që nëse nuk ka, bra. Nuk ka rështë të po, nëse ai thotë nuk ka Brazil dhe ka trajtim të njëjtshëm të subjekteve të caktuara. Me të drejtë që thotë zoti Blushi, kjo ndikon thellë në kategoritë sociale dhe në shoqëri. Dhe në raporte njerëzore. Duke ndikuar në këtë lloj forme, pa Brazilia bëhet dhe imperativ social në mënyrën si funksionojnë njerëzit me njëri tjetrin. E para, e dyta, duke mos pasur besim tek institucionet, normalisht bie një investimi sipërmarrja, besueshmëria, prandaj ndodhja, pse ndodhja? Ai thotë nëse studoj këtu dhe marr diplomën në Universitetin Shqiptar, ku do punsohen? Po punsoj militantin thotë ose atë po, jesmenin e administratës. Okay, shumë drejt, nëse administrata që punsohet, atë militantët politikë, atë drejt që ata për çfarë duhet më shkolla? Për të marrë ti investoj 20 mijë euro për të futur në punë për 600 mijë. Ekonomia thonë mbështet vetëm te ndërtime, kaq, vetëm te. Pra mungesa e besimit në zbatimin e normave ligjore 1 dhe besimi tek sistemi politik në kuptimin që ky duhet garantuar si zbatimit ligjit 2, sjell gjitha këto problematika. Dhe për ta përforcuar këtë sepse degradimi i shtetit ligjor ecën paralelisht me degradimin e ekonomisë. Dhe ky është. Mirë, vetëm ama kur vjen puna te SPAK-u e mbështesin qytetarët. Kush vetëm një pyetje do e kisha, më sa do ja bëjmë pyetje zotit Blush me sistemin e taksave. Çfarë sistemi? Se na fut pastaj në një temë që po se dalim dot. Po s'kemi kohë se po mbërtet regjia kufje mua. Për çdo pyetje. Edhe unë do të jem për një tjetër. E vazhdojmë debatin pas emisionit. Ju falenderoj shumë. Do ju ndaj 5 prioritetet
që ti lexoni me shumë vëmendje, se më vjen keq që nuk i pas. Jo, çështja është që ti kupton edhe qytetarët, jo thjesht, pambarimisht. Të thjeshta ju duken juve që i keni bërë, po për qytetarët mbase janë fokusuar më shumë te problemet tjera, sepse duan vështira për ndërtim. Mbase duan vështira. Kredi për qytetarë. Kur u them do ja pagesë direkte për çdo kredlop, për çdo kredele, për çdo finaliste tani. Ash e vështirë kjo? Jo, kjo s'është e vështirë, po si e lexoj unë vetë sondazhin, është që ju është e thjeshtë ta fuqish, po të marrësh paratë mia, të hapësh për lop rrugëve, kupton, apo kjo s'është e vështirë. Jo, manjani sta pranë. Ne do bëjmë ndarje, ne do bëjmë ndarje. Po bëj kshi manjan, po kshu është. Jo, është jo, po ta pun, po ta je i sigurt që sot debatin, që sot tash edhe me taksimin, diaspora duhet vënë me kushtin më të kënaqur. Po paratë mia janë ato që thon ta jap. Po do ishin më të kënaqur që paratë tuaja të shkonte fermerit, sa në xhepin e Tiranës. Kjo do të kënaqte disa fish më shumë. Po po, jo, nuk e ke. Manjan, faleminderit që ishe sot shikia, faleminderit Blushi, faleminderit Gupi, faleminderit dhe ty, bashkë takohemi të hënën në orën 20:30. Natën e mirë.